Onë mbon Kosovës në çdo cep është shteti i Kosovës. Shteti i Republikës Demokratike dhe të Pavarur të Kosovës, të cilës i shërbejmë me nderë dhe me përkushtim. Numri i policëve me kadet të ri po rritet, morali i policisë son edhe i ushtrisë ton kur s'ka qenë më i lartë, andaj kjo sakrificë, kjo flijim i rështerit të policisë heroj të Kosovës Afrim Bunjaku, ja ka vlejtur fort për policinë, për shtetin dhe për gjeneratët e ardhshme. Duke rënë Afrim Bunjaku, nuk kanë rënë edhe shumë policë të tjerë, dhe ata policë të cilët ishin në betejë bashkë me të, nuk lejuan që kufoma e Afrim Bunjakut, trupi i pajet i heroit ton, të bie në duart e forcave armike. E forcat të cilët ishin të financuara e të dirigjuara nga Serbia, me paramilitar të cilët kishin shumë më tepër armatim se sa Afrim Bunjaku me shok, ikën me turp, i lanë të vrarët e të plagosurit e tyre, dhe sot fshihen në për Serbi, sepse e din që e kanë humbur betejen një herë për gjithmonë me shtetin ton dhe me popullin ton liridashës. Me këtë rast duhet theksuar që Serbia është përgjegjëse, andaj Serbia duhet të japë përgjegjësi. E në këtë pikë ne kërkojmë mbështetjen, ndihmën, përkrahjen e faktorëve ndërkombëtar. Idealet e dëshmorëve për neve do të jetësojmë e po jetësojmë. Ndërkaq kujtimin ton për ta do ta përjetësojmë e po e përjetësojmë. Sot në banjës të Zveçanit është vendosur tabela në të cilën shkruan rruga Afrim Bunjaku. Kjo është rruga e të gjithë neve. Lavdi Afrim Bunjaku dhe gjithë dëshmorëve të Kosovës. Pa, konjukta. Jemi këtu. Në pa. Jemi këtu pra për me nderu heroin ton, Afrim Bunjaku, në një vjetorin e rënjës së tij. Afrim Bunjaku është heroi i cili ra heroikisht në mbrojtje të sovranitetit edhe të paprekshmënisë territoriale të Republikës Kosovës. Ai e dha shembullin më të vyer se kur adheu rrezikohet dhe kërcënohet se si duhet të jepet jeta edhe se si duhet të vetmohohet individi për të mirën e përgjithshme, për lirin tonë, e cila duhet kultivohet pa ndërprerje për gjithë ne, prandaj ai e la shembullin më të vyer edhe për vëllezërit e motrat e tij që vazhdojnë detyrën në policinë e Republikës Kosovës, se si duhet veproj njeriu në momentet vendimtare kur e kërkon shteti dhe Republika. Prandaj ne do ta kujtojmë gjithmonë Afrim Bunjakun, ashtu siç e kujtojmë edhe Enver Zymberin, i cili ra për të njëjtin qëllim 13 vite më përpara. Këto janë idealet të cilat i kultivojnë edhe i ushqejnë herojt tonë, e të cilët ne nuk do t'i harrojmë kur. Lavdi Afrim Bunjakut, lavdi Enver Zymberit dhe lavdi gjithë atyre që e dhanë jetën për lirinë edhe në mbrojtje të territorit edhe të tokave tona të shenjta.